Elvira Dones. Mendoj se publiku shqiptar më njeh ndërkohë me romanet e tjera shkruar për para, që kanë qenë Dashuri e huaj, Kardigan, Vëllimi me tregime, Lulet gabuara, Yjet nuk vishen kështu, i përkthyer tashti në italisht sapo ka dalë para disa muajsh nga shtëpia botuese e mirë njohur italiane Feltrinelli, dhe së fundi para 3 muajsh ka dalë në gjuhën shqipe romani tjetër i imi Ditë bardhë fyer, që ndoshta lexuesit ndërkohë kanë marrë në dorë. U bën 12 vjet e gjysmë që jetoj në Zvicër, në pjesën italiane të Zvicrës, dhe vazhdoj të shkruaj në shqip. Vazhdoj të shkruaj në shqip sepse është gjuha e rrënjëve, edhe sepse ndjehem e lirë të them atë që unë dua në gjuhën time, e cila bën pjesën më të madhe, përbën pjesën më të madhe të identitetit tim. Yjet nuk vishen kështu, ka qenë një libër që ka folur për prostitucionin, kriminalitetin, dhimbjen e madhe që u krijua në Shqipëri, me njëherë mbas hapjes së murit, mbas ndrimit të sistemit politik në Shqipëri. Është një libër që më ka dhëmbur dhe të cilin nuk e kam shkruar as me zemër të lehtë, as me mendje të lehtë, sepse më desh të punoja mjaft kohë për këtë libër, në mënyrë që të informohesha për diçka, për gjithçka, të kishte një seriozitet në kërkimin, në hulumtimin e të dhënave, të personazheve, të vërtetësisë, të kishte një vërtetësi, sepse është shumë më kollaj të shkruash për gjërat e bukura të vendit tënd, po shumë më vështirë të shkruash për gjërat e shëmtuara, dhe të shëmtuara bashkë me lirin kanë ndodhur dhe kanë ardhur mjaft në Shqipëri gjatë këtyre 10 vjetëve të fundit. Yjet nuk vishen kështu ka hyrë në botimin e tretë në gjuhën shqipe, kështu që lexuesi e ka ndoshta është i njohur me të. Por e ja kam dedikuar jo vetëm vajzave shqiptare në përrrugët e Italisë, ja kam dedikuar ëndrës shqiptare që u thye dhe u përthye në përrrugët e Evropës. Nuk kam përmendur kur asnjëherë emrin Shqipëri dhe emrin Itali në atë libër, por janë të dy vendet të quajtur aty lart dhe këtu poshtë ose e kundërta, sepse është një fenomen kjo e thyerjes së ëndrave që u ka ndodhur dhe popujve të tjerë mbas rrëzimit të murit. Nuk kemi vetëm ne shqiptarët që kemi të drejtën e dhimbjes, nuk kemi vetëm ne shqiptarët që jemi zhgënjur ose që kemi vuajtur. Është në një farë mënyre një zhgënjim ose një thyerje ëndrave ndërkombëtare universale që do të vazhdojë fatkeqësisht edhe mbasi ne shqiptarët ta kemi marrë veten nga gjithë kjo që na ka ndodhur dhe po na ndodh ende. Kush mund të kujtojë se ky libër ka pasur është shkruar për qëllime sensacionale, do të gabohej krejtësisht sepse është një libër që thot shumë të vërteta për Shqipërinë këtyre 10 viteve të fundit, por thot të vërteta që dhëmbin dhe që më kanë dhëmbur mua në radhë të parë. Mendoj që Shqipëria ka nevojë ta përballi, ta përballoj, ta shikoj të keqen e saj për të munduar të shërohet pak e nga pak. Procesi do të jetë i gjatë dhe është i gjatë. Unë nuk pretendoj të kem thënë një libër të vërtetat. Unë jam munduar të them një pjesë të kësaj dhimbje shumë të madhe që na habiti, na tronditi shumë dhe na përçudnoi brenda nesh. Shumë vajza shqiptare ende nuk janë gjetur se ku janë, shumë nëna ende qajnë këto vajza dhe nuk dihen se ku ndodhen këto vajza. Dhe shumë nga këta baballar që janë futur në këtë rrugë, në rrugën e shfrytëzimit të këtyre vajzave, ndoshta përpara vajzave të tyre, ndoshta përpara grave të tyre, ndoshta përpara edhe gjithë të afërmve të tyre, kush e di, ndoshta në ndonjë cep të ndërgjegjes ndonjëri prej tyre ka një farë brerje ndërgjegje. Siç thash, ka qenë një akt dashurie ndaj Shqipërisë. Unë mendoj që kushdo, dashuria nuk është diçka e përsosur, dashuria është diçka gjithmonë në lëvizje dhe nuk bëhet vetëm nëpërmjet lavdërimit, por bëhet në rast pare dhe nëpërmjet kritikës. Duke dashur Shqipërinë, jam munduar ta kritikoj në mënyrë që Shqipëria një ditë tjetër shëndosh ashtu siç ne kemi ndërruar gjithmonë.